Tregoma pak qysh ndodhi kejt kjo kërcim. Ish kejt spontan do ta qete kamera, qa ndodhi? Jo, spontan jo. Dritarja të përdoket, qebja. Po? Dyti qebja këna qitë, se shkirë që në konë largë, nga që në konë. Më në qëpëse, veç pak kujdes të e di që e kemi mënyrë shprejes, po do të na mënojnë do sankcioni, sërpë. Ishtë sërpë, mi thonë. Po, sërpë. Se një njëjtë është. Se ata. Jë në konë gatë këto, e dirë shumë pja është një herë, ku me të ke dritë dikon, të ja qitë ato farqebet, apo doket, se me bo zhurëm, mu dok drita, nga gjujshin nuk e në konë largë. Nga kështë një shtim prezore. E regullu me krejtë agregatin, muziken, me kime ku një plagun këtë ku, e u që edhe këmë me në boshë shni, e që jam veç vetëm këtu, këtu kalavlakin ato... Po që përshë atë e shtrim, dhe të shiku sa dush, a? Po, po. Sa shiku se ke përshë atë e rrët, rrët, a kejtë? Po jem të këtë të thënë një herë, tani që unë e pak... Ma special. Jes pak vetë, unë e heraj, është një farë... E kur ishe këto vetë, ma së ka shumë viteve, a ta livrit pak shtë? Qa me të thonë? Qa me thonë? Kohët luftës, bre. Po, edhe në kohët luftës ka posë kësi periuda që desh pak më gënaqë, a? Jo, po për s'ka posë gjithë luftë. Su konë luftë gjithë, su konë gjithë luftë, ka posë edhe aktime, shfaqje, këtime, taj vica shto se një unitetit përja bëgë, si farë rëndje që shtojnë me kalu kohën.